të Radio Televizionit Teuta, ju themi mirëmbrëma nga emisioni i Ramazanit. Takohemi sërish së bashku për të vijuar me temën e kësaj mbrëmje. Sonte kemi kënaqësi të kemi të ftuar në këtë studio kryeimamin e Mexhlisit të Dinoshës, Xhevahir Arifaj. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se ju gjeta. Mirë se erdhët. Sonte do të flasim për temën Ramazani, muaji i mëshirës dhe vlera e agjërimit në të. Na tregoni pak për këtë temë fillimisht, çfarë thotë Zoti për agjëruesit dhe agjërimin. Bismillahi Rrahmani Rrahim Vetëm Zotin e falënderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë kërkojmë. Paqja, mëshira dhe begatitë e Zotit qofshin mbi Muhammedin alejhi selam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët pasojnë dhe shkojnë rrugës tij dhe për fillim për të gjithë teleshikuesit Esselamu Alejkum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu Paqja, mëshira dhe begatitë e Zotit qofshin mbi ju e të gjithë. Pra jemi në muajin e bekuar, muajin e Ramazanit. Për fillim të gjithë besimtarëve ju uroj këtë muaj të bekuar, duke lutur të Madhin Zot agjërim të lehtë dhe adhurim të pranuar dhe shpërblim në këtë botë edhe në botën tjetër. Muaji i Ramazanit është një musafir i Zotit që viziton besimtarët e këtij ymetit për çdo vit dhe është një gëzim, një sihariq, një dhuratë prej të Madhit Zot për ata të cilët e kanë fatin jo vetëm se ta arrijnë, por edhe ta shfrytëzojnë maksimalisht mirësitë dhe begatitë e Tij që vijnë përmes Tij nga i Madhi Zot, se ndoshta te muajt tjerë nuk e gjejmë këtë mirësi dhe begati se i Madhi Zot e dërgon me të. Muaji i Ramazanit është muaji i agjërimit, pikërisht Zoti në Kur'anin famëlartë Në Kur'anin famëlartë urdhëron dhe thotë Eudhu billah bismillah Ja ejuhelledhine amenu kutibe alejkumus sijam kema kutibe alelledhine min kablikum leallekum tettekun. O besimtarë. Pra Zoti pikërisht këtu u drejtohet besimtarëve, se kemi edhe versete tjera kuranore se i Madhi Zot u drejtohet njerëzve në përgjithësi, ja ejuhen nas, o njerëz, ose atyre të cilët janë mohues të asaj se vjen prej Zotit, o ju mohuesit e të vërtetës, e këtu pikërisht i Madhi Zot u drejtohet besimtarëve, të cilët dëshmojnë për besimin e tyre të sinqertë, dhe u thotë, o ju se besoni, u është bërë juve obligim agjërimi, ashtu si ishte agjërim edhe gjeneratat se vijnë para juve, domethënë ymetet se ishin përpara. La'allekum tettekun, se të jeni të devotshëm. Pra, i Madhi Zot e definon shkakun ose qëllimin kryesor të agjërimit. Pra, të jeni të devotshëm. Çka nënkuptohet me fjalën devotshmëri? Pikërisht fjala devotshmëri E ka, i ka një kuptim të gjerë, përkushtim ndaj të gjitha obligimeve të cilat i Madhi Zot kërkon prej një besimtari të devotshëm, duke filluar ato të cilat janë të përditshme, amanet prej Zotit, dëshmia se nuk ka Zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i Tina, Falja e pesë kohëve të namazit brenda ditës që janë, pikërisht agjërimin e Ramazanit, dhënia e atyre të cilët e kanë obligim zeqatin dhe ata të cilët kanë mundësi një herë në ymër të vet të shkojnë në haxh, por të gjitha ato me besnikëri edhe përkushtim duke ia bashkangjit edhe amanetin prej Zotit në raport me krijesat, duke e respektuar atë që e ke përgjegjësi mbi veti, familjen tënde të ngushtë, shoqërinë, rrethin ku jeton, punën ose përgjegjësinë që e ke marrë mbi veti, se çdo sendit që është në përgjegjësi tënde ose në amanet tëndin, me besnikëri t'ia japish hakun dhe të njëjtën kohë të ruhesh dhe të largohesh prej të gjitha atyre të cilat Zoti t'i ka ndalua se janë në dëmin tënd dhe në dëmin e shoqërisë tënde ndoshta përmes teje. Dhe pikërisht Zoti Xheleshanuhu e përmend se besnikëria e devotshmërisë Më së fortit dhe më së fuqishmit arrin përmes agjërimit të muajit Ramazanit. Por, sa është i vlefshëm agjërimi, jo vetëm si Ramazan, por kemi disa agjërime tjera të cilat referohen besimtarët se të agjërojnë mhm. në kushte të veçanta ose rrethana të veçanta, pikërisht se të përkujtohet ai njeri në devotshmëri edhe të largohet nga ajo e cila mundet t'i cenohet si një rrezik i largimit edhe prej të drejtës, edhe prej hallallit për me u largua ose mos me ra në haram. Për shembull, ne përveç përveç muajit të bekuar të Ramazanit që është obligim, neve na referohen edhe agjërime tjera. Por ajo që deshta që është qëllimi kryesor, për shembull, profeti Muhammed alayhis salam i ka porositur të rit, inshallah për të rit një mesazh se ata të cilët nuk janë martuar, si djem si vajza, se të martohen sa ma parë, në qoftë thotë se ke mundësi martoju, e kryen një natyrshmëri të cilën ta ka dhënë Zoti për martesë. Njëjtën kohë një traditë të profetëve prej Ademit alayhis salam edhe deri te i fundit Muhamedi alayhis salam. Se edhe Zoti e krijoi Ademin vetëm, por për me shoqërua dikush e nxori prej vet atina bashkëshorten e tina Havan. Se të bëhen çift, të vazhdohet jeta, të vazhdohet shumimi i njerëzimit. Në qoftë se nuk kini mundësi, çka thotë profeti Muhammed a.s. Agjëroni se t'i ikni pamoralit ose gabimit. Pse? Agjërimi është ai që të mbron. Tjetër, thotë pejgamberi a.s. Në qoftë se fjalosesh me dikon Ramazan, ose kur je duke agjëruar, vetëm tregoj se jam agjërueshim, mos ju kundërvi, Se ky agjërim ty të ruan prej të keqes. Tjetër, pejgamberi alayhi salam na tregon edhe na mëson në qoftë se e then besën për diçka, me çka e shpaguan me tri ditë agjërim. Pra e ke je betuan diçka se s'do ta baj. Por i shef rrethanat se është ma mirë me e ba se në atë që je betua se mos ta bash. Si me e shpagua? Shpaguaje me tri ditë agjërim. Kem në haxh, për shembull, ata të cilët nuk kanë mundësi me therr kurban. Referohen se 7 ditë të agjërojnë kompenzim për kurban. Kemi rastin kur momente të veçanta se Zoti Xheleshanuhu tregon se prezantimi i punëve të robit të vet, pra njeriut, bëhet për shembull kem prezantime ditore, javore edhe vjetore. Kur është pyet pejgamberi alayhis salam pse agjëron ditën e hanë, ka thënë kam lind atë ditë. Dhe dëshiroj se të ndjej vetin pak e, për falënderim Zotit se më ka kriju. Po pse ja Resulullah të ejtën? Të ejtën agjëroj se ditën e ejte ngritën veprat e mia te Zoti dhe çdo robit, edhe kam dëshirë se kur ngritën e të prezentohen veprat mia te Zoti jam agjëruesh. Kur është pyet për agjërimin e shumë të muajit Shaban, pikërisht, pra që është në prag të muajit Ramazanit. Pse agjëron aq shumë? Ka thënë se ai mbetet si hije në mes Në mes të muajit Ramazanit edhe muajit Rexhep. Nuk i përkushtojnë njerëzit. Por të njëjtën kohë në këtë muaj prezentohen veprat vjetore te Zoti. E kam dëshirë se kur prezentohen ato vepra të më të silloj agjërueshim. Pra janë shumë faktorë të cilat na referon pejgamberi alayhis salam me praktikën e tina se përmes agjërimit të fitojmë ne edhe mbrojtje, por të njëjtën kohë tregojmë edhe devotshmërinë ose përkushtimin e sinqertë ndaj Krijuesit. A ajo që është më e madhe e gjithave është agjërimi i muajit të Ramazanit, se është një muaj e, i, i plot, i përkushtuam, së pari të agjërimit ditën dhe adhurimit apo namazeve të veçanta, lutjeve të veçanta natën edhe ditën. Cilat janë ato përfitime për besimtarët gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit për agjëruesit? Përfitimet sigurisht janë të shumta. Unë e marr si shembull muaji i Ramazanit, ndoshta Ishalla nuk gaboj në këtë krahasim. Muaji i Ramazanit në mesin e muajve të vitit. Pra viti ka 12 muaj. I dalluemi, i bekuemi është Ramazani. Unë thom, mund ta bijem si krahasim, bijtë e Jakupit kanë qenë 12. 12 djem ka pas Jakupi. I dalluemi prej tyre, se është dalluem është kanë Jusufi, alejhi selam. Edhe Jusufi ka dallua me shumë gjëra prej vëllezërve të vet. Edhe me bukuri, edhe me bujari, edhe me falje, edhe me sinqeritet, edhe me durim, edhe me mençuri e tjera e tjera e tjera e tjera mrekulli që ja ka dhënë Zoti. Se ashtu është muaji i bekuar i Ramazanit i dalluar prej të gjithë muajve. Të gjithë muajt mund të jenë sfidë, të, me sfida të ndryshme të jetës, se njeriu kalon për sfida të ndryshme të jetës. Më i bekuar është ai i cili ato sfida t'i qetëson, ato sfida t'i largon, ato sfida ndoshta se ke gabua, në fund të pastron edhe të fal prej të gjithave. Ashtu si bëni Jusufi alejhi selam me vëllazërit e vet. Në fund të gjithë i fali. Pra ata ishin shkaktar edhe me qit në shpellë. Ata ishin shkaktar se e mashtruan babën e vet. Ata ishin shkaktar se faktikisht u mërzit baba i tyre shumë prej lotëve të shumta ai në moment edhe humbi edhe të pamurit e kështu me radhë, por kur u bashkuan, kur e gjetën Jusufin, kur Jusufi i thirri të gjithë babë, nanë edhe vllazëri, i kërkuan atë falje, tha, falë kjoshi. Do të thotë falja është hyjnore. Ajo është hyjnore. Pra muaj i bekuar, ndoshta ne mund të gabojmë tonë vitin, për muajt të cilët kalon njeri për punë të ndryshme, për sfida të ndryshme, probleme të ndryshme, por shansa se na afrohet, është muaj i bekuar muaj i Ramazanit. Natën e parë të muajit të bekuar, natën e parë pa fillua nesri dita me agjërua, si haris për gëzim madhor është se Zoti ka premtuar se i mbyll dyert e xhehenemit, i hap dyert e xhenetit. Është muaj se Zoti xheleshanuhu i prangos djajt, se ke ti ma lehtë të kryesh obligimet e adhurimit, ma afër t'i afrohesh të madhit Zot, se Jo që djajt nuk, nuk tentojnë për me ba problemin edhe në këtë muaj, por faktikisht qasja e tyre është shumë e dobët. E jotja është që ti vetëm të përmirësohesh dhe ta kesh atë vullnetin se ti përkushtohesh adhurimit në këtë muaj. Në këtë muaj Zoti xheleshanuhu ka dashtë e ka zbritur Kur'anin, përndryshe quhet edhe muaj i Kur'anit. Është muaj i durimit, për besimtarët është muaj i përkushtimit të një jetës normale me një plan program të ditës ose të krejt jetës. Aty e mëson, e din kur e ke mëngjesin ose syfyrin, e din kur e ke iftarin, e din kur fillon agjërimi, e din kur fillon namazi, e din se deri kur ka me kanë me zgjat agjërimi. Të gjithë besimtarët Në sofër në syfyr, Pejgamberi alejhi selam ka thënë syfyri i bereqetshëm. Lutjet, moment se pranohen të gjitha lutjet të cilat ti i përkushton Zotit me të gjitha, me të gjitha problemet të cilat i ke të jetës, ti e shpalos ku i krijuesit tënd. Edhe i thua Zot, kam këtë hall. Bë zgjidhje për mua. Zot falëm kom gabu. Besatohesh pikërisht me të madhin Zot për të gjitha ato të cilat ti i shef të arsyeshme, se i madhi Zot t'i fali dhe të njëjtën kohë lutjet të cilat ti ke për nevojë në jetën tënde, në shëndetin tënd, në pasurinë tënde, në familjen tënde, evladin tënd, punën tënde, përkushtimin e jetës së njeriu është Faktikisht i krijuam në këtë botë krahas adhurimit edhe me kalu jetën, por jeta është e gjatë një aspekt se duhet njeri me lëviz, duhet njeri me punua, duhet njeri me kalua për disa gjëra të cilat ndoshta kanjëherë mund me kanë sfida të mëdha, disa janë ndoshta më të vogla, më të lehta, por të gjitha këto i madhi Zot të ka afrua, të ka afrua mundësi se ti në muajin e bekuar të bash një refresh të jetës tënde, edhe ka ana shpirtërore, po edhe ka ana fizike. Se agjërimi është pastrim edhe shpirtëror edhe fizik. Medicina sot preferon. Agjërim se njeriu një kohë të caktuar të largohet prej ushqimeve të shumta dhe pijeve të shumta, shkaku se organizmi ka nevojë, ka nevojë se të pastrohet. Pikërisht Zoti nuk ka dashtë agjërimin me lanë si barrë për besimtarët, por Zoti është mjeshtri i njeriut, edhe din ma s'miri çka i duhet kësaj krijesë, kësaj se vetë e ka kriju ai me dorën e vet. Për atë arsye, Zoti xheleshanuhu Ka dashtë se muajin e bekuar të Ramazanit me shumë begatitë e mirësitë se i sjell, njëjtën kohë të na jap edhe dobinë shpirtërore edhe dobinë dobinë fizike. Ajo se është shumë e rëndësi që fola për lutjet, për mhm. besimtarët me shfrytëzua pikërisht Zoti xheleshanuhu në këta në renditjen e këtyre ajeteve kur flet për agjërim, vazhdon edhe thotë eudhu bilah bismillah ve idha se'eleke ibadi anni fe inni karib Kur më kërkon robi jem prej meje, unë jam afër tij. Felijestexhibu li, unë atij i përgjigjna, ve lijuminu bi, por në njëjtën kohë, edhe ai duhet mu me mu përgjigj edhe me më besua. E, Zoti xheleshanuhu na ka mësua, pra Kurani është, është një udhëzim për besimtarët, por edhe për tjerët, kush do me pranua. Çdo, çdo mjet për shembull, kur e blejmë ose ndonjë send, që është pak me rëndësi, në veçanti elektronikën, me ta vjen udhëzimi. Edhe ai që don me i përdor si duhet, mhm. për mos me ardhë deri te prishja e tina, defekti, diçka komplikoj problemin, e merr edhe lexon udhëzimin si ta përdori, si ta futi në funksion. Për neve, si një qenie njerëzore, Kur'ani është fjala hyjnore e Zotit e fundit që ka ardhur udhëzim. Po ka urdh, ka ardhur udhëzim për të gjithë njerëzimin kush don me pranu. Në veçanti për besimtar, si, si thotë edhe Zoti, huwa shifaun wa rahmetun lil mu'minin, ai është edhe shërues, edhe mëshirë për besimtarët. Pra këtu besimtarët pikërisht po shfrytëzoj rastin se ta shfrytëzojnë besimtarët mundësisht këtë muaj të bekuar ta lexojnë Kur'anin në gjuhën e vet amtare. Sot e kena mundësinë duke falënderuar të madhin Zot dhe ata të cilët kanë dhënë kontributin se të përkthehet Kur'ani edhe në gjuhën tonë amtare, se të kemi më lehtë ta kuptojmë çka na urdhëron Zoti, çka na mëson Zoti, çka na këshillon Zoti, se të kemi një udhëzues i cili na ndihmon për jetën edhe në këtë botë, raport me vetveti, por edhe në raport me tjerët, e para së gjithave raport me Krijuesin, por të njëjtën kohë edhe për botën tjetër. Shpresoj se besimtarët janë të vetëdijshëm t'i kuptojnë këto mirësi dhe begati të cilat i madhi Zot i çon këtë muaj të bekuar dhe të jetë një shans se shumë prej besimtarëve që i dimë edhe ne, Ramazanat që ishin nuk janë ma sot. Kanë ndrru jetë. Ndoshta ne pe jem futun në këtë muaj të bekuar, a do ta çojmë deri në fund, Zoti e di. Por a do ta presim tjetrin, Zoti e di. Ta marrim pra këtë muaj me përkushtim të plotë se ndoshta është i fundit për neve në këtë botë. Cilat janë ato lutje që agjëruesit duhet të bëjnë gjatë muajit të Ramazanit? Faktikisht lutjet nuk janë të definuara se duhet vetëm këta dhe s'ka tjera. Po. Besimtarët për çka ti e, duhet në jetën e vet. Dikush ka halle shëndetësore, dikush ka halle familjare, dikush ka halle në punë, dikush ka halle me kojshi, dikush ka halle me bashkëshorte, me bashkëshortin, probleme të ndryshme. Zotit duhet me ju drejtua. Ai është i vetmi i cili i cakton gjërat dhe ai është i vetmi se mundet me të ndihmua në tejkalimin e gjërave. Mundet ai çon sebetet, shkaqet, por ai është i cili ty ta cakton për diçka. Për atë arsye, veçanti, inshallah presim natën e Kadrit, natën e caktimit, se është nata se Zoti i cakton sendet çka të do të ndodhi brenda një viti. Mu mundua se t'i përkushtojmë asaj nate në veçanti, se Zoti të caktojë atë që është më e mira për neve. Na kemi hallet, i lypim Zotit, po mbi çdo sendit, thuaj o Zot, ma jep atë që ti e din çka është mirë për mua se unë nuk e di. Dhe besimtari, jo vetëm Ramazan, në çdo tonë vitin, tonë jetën e kem obligim se t'i lutemi Zotit, por në veçanti është shpresa e madhe se lutjet nuk kthehen besimtarëve, agjëruesve në, në muajt e Ramazanit, në veçanti në kohën para iftarit. Mhm. Edhe pjesën e tretë të natës. Kur është ajo para syfyrit. Për atë arsye, pejgamberi alayhis salam ka thënë, syfyr keni bereqet, në iftar ka bereqet, sofra ka bereqet, pra çdo sen, jeta e besimtarit në mujin e bekuar të Ramazanit është krejt ibadet. Deri edhe gjumin që e ban për hir të Zotit. Kur i duhet atij me pushu, m'u qetësu, edhe atë e ka ibadet, e ka adhurim. Kështu që për neve për atë thash është një begati e madhe, një sihariq i madh, një shans e madhe për këtë ymet ata të cilët kanë fatin me prit muajin e bekuar dhe me shfrytëzua maksimalisht krahas agjërimit edhe me adhurime tjera, edhe vizitat të njëri tjetrit. Heroinat e muajit të bekuar janë nonat tona, gratë tona, bijat tona, vajzat tona, motrat tona të cilat ato pregatisin ushqimin. Sa e sa agjnues çelin iftarin prej durve të cilët pregatisin gratë, gjinia femërore, ato të gjitha janë ose nonat tona, ose bijat tona, ose gratë tona, ose motrat tona. Pra, ato janë heroinat e Ramazanit. Kështu që besimtarët duhet me i vlerësu edhe punën e dikuj dhe krahas asaj se kem ibadet me Zotin, pra edhe ajo se ta pregaditi ushqimin, edhe ti në qoftë se bahesh shkaktar me thirrë dikon në sofër, të gjitha janë këto shpërblime, të gjitha janë mirësi. Pejgamberi alayhis salam për atë se ka musafir në sofrën e iftarit thot e ka dhe agjnimin e atina. Pa i mungu atij aspak. Ti e ke agjëruar ditën tënde, por për hir Zotit ke thirr musafir, edhe agjërimin e tyre e ke. Ti ndoshta i ke 10 musafir, ti ke 10 ditët e agjërimit ose 10 agjërimet e atyre të cilët kanë bërë atë ditë, se ti je kanë shkaktar, se ti ushqesh, pa mungu atyne fare. Për atë arsye, shokët e profetit Muhammed a.s. janë mundua se në sofrat e tyre mos të çilet iftar pa kanë dikush musafir. Pikërisht edhe këtu desha të, të ndalem, traditë gjithmonë ka mbetur tashmë sidomos edhe në, në sofrat e besimtarëve musliman që ajo sofër gjithmonë të ketë mysafir për muajin e shenjtë të Ramazanit. Sa është kjo gjë e, e rëndësishme dhe e dobishme për, për familjet muslimane dhe për atë sofër që shtrohet me, me ushqime për, për Ramazan? Dobitë janë të mëdhaja. Aty vetëm Zoti e din pse ka thënë Zoti përmes gjuhës profetit, hadith kutsi. Hadith kutsi është fjalë e Zotit se nuk është shënuar në Kur'an, por e ka thënë Zoti, ja ka interpretuar profetit thuaje ti, se kam thënë unë. Edhe ka thënë saumun li wa ene exhzi bihi, agjërimin e keni për mua, e bani për mua. Edhe shpërblimin unë e kam pikërisht për këtë adhurim, për këtë agjërim unë e kam shpërblimin. Dhe ato sofra se diku ja shuajnë etjen, se ka marrë tërë ditën, ndoshta kem pas temperaturat e larta verës që kem pas me punë, përkushtim punës ditore që është dasht puna m'u ba, edhe për hir të Zotit ti nuk nuk ke prish agjërimin, je kënë në Ramazan, vjen koha, je musafir i dikuj se ta shuan etjen, vetëm fjala Zoti të lashtë bereqet, sa ka begati prej, prej musafirit. E jo me thonë, ta ruj Zoti evladin, ta shtoft bereqetin, Zoti të gradoft me xhenet, e tjera, e tjera, bekime që i bekon musafiri zotin e shtëpisë, ose atë që është bërë shkaktar për me shtrua një, një iftar. Pra, për atë arsye, jo shkaku i bukës, aq shumë sa janë shkaqe lutjet e musafirit se të vinë se të vinë në sofrën tënde. Se një prej tri lutjeve, si thot profeti Muhammed a.s. që nuk kthehen mrapa, është lutja e prindit për evlat, për fëmijët e vet. Për atë arsye, gjithherë baj apel, o prind, bekoni fëmijët tuaj e mos i shani, edhe në hidhrim kur jini. Se lutja e tyre e prindve u, u lyhet fëmijëve, thot pejgamberi alayhis salam, sikur betoni ose malteri se lidhet gurit. Për atë arsye edhe t'i tejkalojmë edhe hidhërimet, edhe hidhërimet me bekim. Me i thënë evladit Zoti të bekoft, Zoti të udhëzoft, e jo runa Zot me ne, mhm. se na më rrezikshëm për fëmijë. E dyta, thot lutja e agjëruesit, që nuk kthehet kur, kur i drejtohesh Zotit. Edhe e treta lutja e musafirit, kur je musafir diku. Derisa je musa, derisa je në musafirllëk, derisa je në rrugë, derisa je dikun musafir,. Të gjitha lutjet Zoti nuk t'i kthen mbrapsht. Normalisht ti duhet me kenë besimtar, duhet me kenë i përkushtuar, me i sinqert, me bindje të plotë, me dash, da, dashamirësi, jo lutje se del prej prej gjuhës e jo prej zemrës, por lutje të cilat me të vërtetë dalin, dalin prej zemrës. Ë këto janë këto janë ato begati të cilat të gjitha në muajin e bekuar i gjejmë, po ndoshta jashtë muajit jo. Për atë arsye është Mirë se ta shfrytëzojmë këtë muaj të bekuar, muaj i cili na sjell shumë mirësi dhe begati, se ndoshta pe kem fatin këtë këtë Ramazan, por Zoti e di për Ramazanet e tjerë a do t'i arrijmë apo nuk do t'i arrijmë. Patjetër ne e dimë që ky muaj është muaj i shenjtë dhe muaj i bekuar për të gjithë ato agjërues që agjërojnë dhe gjatë përfundimit të tij një agjërues, cilat duhet të jenë ato dobi për për një agjërues dhe rezultati i i këtij Ramazani për agjëruesin? Dobitë dhe rezultati sigurisht në fund të punës çdo send tregon si rezultatin e vet. Po, edhe në fund të Ramazanit E çdo njani do të shof rezultatin e vet se me të vërtetë a jem përkushtua këtij muaji të bekuar për hir të Zotit apo vetëm si një traditë ose për të hir dikujt si shoqërim për me agjërua apo ndonjë ndonjë familjes fetare se tash nuk po muna unë krejt familja po agjëron po agjëroj edhe unë. Çdo njani, çdo njani mundet me ba një test të vetes ose një provë, me të vërtetë ky adhurim a m'është pranu apo jo. Në qoftë se unë, mas muajit të bekuar të Ramazanit, nuk jam i njëjti si para muajit të bekuar, por jam në përmirësim të epër. Ta dini çdo njani prej besimtarëve se agjërimi dhe adhurimi gjatë muajit të bekuar ishte një rezultat i suksesshëm i cili ka ndikua pozitivisht dhe është shpresë se i Madhi Zot ta ka pranua edhe agjërimin edhe adhurimet tjera. Kjo është ajo devotshmëria që i thashë në fillim, që i rezulton në fund të muajit të bekuar se nuk është e arsyeshme Agjërova krejt muajin, u fala krejt muajin, adhurova krejt muajin Zotin dhe mas muajit të Ramazanit menzi po pres të kalojë muaji i Ramazanit, Bajrami dhe të kthehna në ato punët e vjetra ose gjërat të cilat Zoti ose i ka ndalua ose i urren. Pra besimtarët kisha me i këshillua se të kem kujdes atë adhurim që e kem ba, e kem ba për hir Zotit. Dhe për hir Zotit të mbesim të vazhdojmë me atë devotshmëri të muajit të bekuar se me të vërtetë ajo të lejë gjurmë mbas Ramazanit. Lehtë është me qenë i mirë në Ramazan kur të gjithë i, për, i përkushtohemi adhurimit edhe mirësive, por është trimëri edhe sukses se e, të vazhdojmë mas muajit Ramazanit me mirësitë dhe begatitë të cilat kërkohen prej çdo njeriu të devotshëm. Por Ramazani zgjat një muaj, por jeta vazhdon edhe mas Ramazanit. A ne, ne si besimtarë, duhet të jemi model për të tjerët. Në veçanti, në një vend ku jetojmë me kombësi të tjera, me konfesione të tjera, se ndoshta ata nuk kanë rastin se të lexojnë librin e Zotit, Kur'anin, çka thotë Kur'ani, çka referon Kur'ani, çka porosit Kur'ani, ose tradita e Pejgamberit alejhi selam, por ata pikërisht na drejtohen dhe na shikojnë neve. Edhe atë se kemi ne në veprat tona, në komunikimin tonë, ata mund ta marrin se këta janë muslimanë e kështu tuk është Islami. E për, për fat keq, shpesh herë ne mund të jem një model i keq apo negativ për të tjerët, shkaku i veprave tona ose sjelljeve tona negative, të cilat nuk janë kanjëherë as njerëzore e jo më fetare. Kështu që besimtarët, inshallah, kanë fatin se adhurimi të pranohet krahas agjërimit dhe të meritojmë se në fund i madhi Zot të na edukojë, të meritojmë edukimin dhe mëshirën e Tina përmes këtij muaji të jem të devotshëm dhe të jem prej atyre të cilët si ishin shokët e profetit Muhammed alayhis salam se mas Ramazanit gjysën e motmotit ju lutën Zotit o Zot na e prano. agjërimin e Ramazanit dhe adhurimet se i kemi bërë këtë muaj dhe masandej pjesën tjetër deri në Ramazan duke i lutur Zotit o Zot na mundëso edhe një herë të arrijmë këtë muaj të bekuar dhe të arrijmë mirësitë të cilat i sjell përmes atij musafirit tonë. E Zoti xheleshanuhu me një agjërim të muajit Ramazanit, inshallah kam me pas rast tjetër të shpjegojmë ma gjanësisht, por kaq ka dash Zoti me shpërblye agjëruesin, sa ka thonë agjëroji muajin e Ramazanit, 30 ditë ose 29, dhe jepja 6 ditë të muajit Sheval në shpërblim sa të jesh krejt vitin agjërueshim. Kjo është. Këto mirësi jep vetëm Zoti. Çdo vepër e mirë në Ramazan të llogaritet si me kanë një veprim i, i veprave të profetit Muhammed a.s. Synetet të cilat i ka krye pejgamberi a.s. të llogariten sikur farze, e farzet 70 fishin mas paki. Ku i ke këto një punë që ja bën dikush ti vetëm sa merresh vesh me atë punëtor dhe ja jep hakun pa kush të, të sqaros. A Zoti 70 fishin mas pakti të, të sqaros, a për agjërimin kjo mbetet surprizë prej Zotit. Zoti ka thënë, agjërimi jemi, edhe unë atë do të do të shpërblej, e këtë surprizë inshallah meritojmë se Zoti xheleshanuhu s'pakut për atë derën e xhenetit se është enkas për agjëruesit dera Rejan se të kemë mundësinë se të futen për këtë derë. Amin. Ne ju falenderojmë që ishit pjesë e emisionit të Ramazanit. Zoti ju pranoftë lutjet dhe agjërimin. Ishte kënaqësi që t'ju kemi në këtë emision. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit për juve dhe dëshiroj suksese në punën tuaj dhe të gjithë teleshikuesit tuaj po i përshëndesim me selam alejkum rahmetullahi ve berekatuh. Faleminderit. Shikues të Radio Televizionit Teuta, ne erdhëm dhe drejt përfundimit të këtij emisioni për këtë mbrëmje. Ne ju falenderojmë që ishit pjesë e këtij emisioni dhe shpresojmë që duatë dhe agjërimi juaj të jetë i pranuar. Ju bëftë mirë iftari. Natën e mirë.